Muhamedi aleyhisselam në një rast ka thënë: Një udhëtar gjatë rrugës ngjente etje të madhe. U ndal pranë një pusi, zbriti në të dhe piu ujë. Kur u largua nga pusi, pa një qen të lodhur i cili prej etjes së madhe lëpinte tokën me gjuhën e tij të varur. Njeriu tha: Ky qen, qen ka jetur siç isha unë më parë. Zbriti në pus dhe mbushi këpucën e tij me ujë. Pastaj i dha qenit të pi ujë nga këpuca. Allahu e lavdëroi veprimin e tij dhe për hir të kësaj i afali të gjitha gjunahet.